si çdo fillimjave do të jemi pikërisht me ecurin e motit për gjatë fundjavës, por gjithashtu edhe pritshmëritë për gjatë kësaj jave. Java e parë e muajit tetor. Në një linjë drejt për drejt kemi zonjën Lajda Porja, sinoptikane e Meteoalb. Zonja Porja, mirë mëngjes, mirë se erdhët. Përshëndetje, mirë se ju gjej, dhe që nga nesër muaj i parë, sepse futemi zyrtarisht në tetor, sot është dita e fundit e shtatorit. Po, fundjava ishte një farë mënyre mikse, dita e shtunit ishte mjaft e mirë, temperatura deri në 30 gradë, si kurse ju e thate dhe jam negaluar, ndërsa i djela ishte disi me e trazuar, kështë e reshje, ndërkohë sot dite e këthjelot, por sërish temperatura të ulta e kemi parë të gjithë në mëngjes. Si pritet të vjoj? Situata termike ka ndryshuar për shkak të ardhjes së një fronti të ftohtë atmosferik i cili ka ardhur nga Europa Veriore drejt gatishullit të Ballkanit, duke bërë që minimalet sot të shënohen 6 gradë, temperatura më ulët në Puk, rreth kësaj vlere është edhe Erseka. 5-6 gradë janë zonat të thella malore dhe jo qytetet. Maksimalet sot pritet të ngjiten jo më shumë se 25 gradë. Pra nëse do të krahasojmë me temperaturat që ka pasur shtatori deri më tani, të cilat kanë qenë rreth vlerës 28, 29, 30, her pas herë edhe mbi 30, është një temperaturë relativisht më e freskët, megjithëse dielli ndriçon në një pjesë mirë të territorit. Parashikohet një mot i qëndrueshëm përgjatë ditës së sotme, vranësirat do shfaqen pas dite, të lehta dhe kalimtare, nuk priten rreshje. Ndërkohë do të thoja që edhe dita e martë, që përkon dhe me fillimin e muajit tetor, mbetet në ndikimin e të njëjtës situatë atmosferike, pra me një mot të qëndrueshëm, relativisht të freskët, sepse nuk është se ka ndonjë ndryshim të temperaturave, pra mbetet mëngjesi i freskët në një pjesë mirë të territorit, i ftohtë në zonat malore. Në zonat malore me, sidomos në zonat të thella në fshatra, 4-5 gradë janë temperatura tipike dimri, ndërkohë parashikohet që nesër kemi një rritje të lehtë në vlerat e mesditës, sepse ky front i ftohtë atmosferik po largohet gradualisht nga territori shqiptar, duke u spostuar më në lindje të Evropës. Parashikohet që nga mesi i javës e mërkura të ndryshoj qarkullimin e masave ajrore, do vinë masa ajrore nga jug perëndimi i kontinentit, janë masa ajrore shumë më të ngrohta, me një herë dita e mërkurë do të sjellë temperatura tipike të vjeshtës, rriten edhe minimalet dhe maksimalet, që ngjiten maksimalet në 28 gradë dhe që nga dita e mërkurë në mbrëmje vonë kemi shtim të vranësirave, shtim të lagështirës duke bërë që të nisin rreshje. Pjesa e dytë e kësaj jave, pra e mërkura në mbrëmje dhe deri në fundjavë, do të jetë tipike të vjeshtës. Do nisin me vranësira dhe rreshje, dita e ende do të ketë rreshje ku rrebeshe do ketë zonat veriore pjesërisht në qendër, më pak do të ketë jugu, do të ketë prentja dhe shtuna, shira me intensitet mesatar dhe lokalisht intensiv. Rreshjet më të shumta i presim të premten dhe të shtunën, kryesisht është veriu dhe qendra. Megjithatë edhe disa zona të izoluara në jug ku mund të përmendim Sarandën, Gjirokastrën, parashikohet që deri në fundjavë të jetë me vranësira, me rreshje, me rrebeshje, rritet ndjeshëm intensiteti i erës, bëhet era jugore e cila do të jetë 60 apo mbi 60 km në orë dhe të hapur duke sjellë edhe probleme me trafikun detar. Parashikohet që rreshjet të jenë prezent deri në fundjavë. Situata më problematike, ne do jemi dhe një tjetër lidhje, kam përshtypje nga mesi i javës, sepse të situatë ne e presim ditën e premte dhe pa tjetër që ne do të bëjmë një lidhje të mërkurën edhe të njëjtën për të dhënë detajet, por fokusi janë zonat veriore, veriperëndimore, kanë qënë problematike qarku i Shkodrës dhe i Lezhës edhe për gjatë shtatorit, edhe këta heri goditur, betet Shkodra, Lezha, me lidha të, kemi edhe disa zona që janë në qendër që përfshin Kruja, Tirana, pjesërisht Elbasani që do të kenë rreshje që herë pas here do të jenë intensitetet larta. Edhe shtuna mbetet e tillë, e diela ul intensitetin e rreshjeve, por moti mbetet i paqëndrueshëm. Ndërkohë temperaturat e ajrit nga e mërkura dhe në vijim, edhe pse do të jetë me vranësira me rreshje, do të jenë relativisht të larta, mund të them tipike të vjeshtës, do të kemi rreth vlerës 27-28 gradë për gjatë gjithë këtyre ditëve, nuk ka ndonjë luhatje drastike dhe le të themi që futet tetori i paqëndrueshëm. Edhe pse nesër është me diell nga e mërkura dhe në vijim, dhe të paktën në pjesën e parë të tetorit do t'i kemi shumë prezente rreshjet. Shumë më tepër prezente krahasuar me shtatorin. Mot tipik për muajin tetor. Zonja Porja, në lidhje me
intensitetin e rreshjeve që pritet të bien kryesisht në veri ku edhe do të jenë më të shumta. Ekziston rreziku gjithmonë e feruar intensitetit të rreshjeve, ekziston rreziku për përmbytje në zonat që historikisht janë shumë të ekspozuara ndaj përmbytjeve. Po, në fakt problematike është situata sepse janë të njëta qarqe që shfaqin probleme dhe përmbytje lokale, nuk ishin masive, ishin lokale pikërisht në qarkun e Shkodrës dhe të Lezhës dhe do të jetë sërish të goditura të njëta zona dhe pa tjetër që ne presim që të kemi përmbytje që cilat mund të jenë lokale. Do jenë zonat qëndrore që dur si shfaqe pasere probleme, është Tirana në zonat saktuara që shfaqe probleme, Elbasani po ashtu, mbetet problematike situata në qarkun e Vlorës sepse janë dy celula të cilat do të jenë prezente dhe mund të kenë në një kohë të shkurtër, të cilat mund të jenë edhe 40 apo 50 minuta që mund të kenë ndonjë rrëveshje i cili është me intensitet dhe pa diskutim ka raste që edhe kanalizimet nuk janë të mirë përgatitura që të presin rrëveshje me një intensitet të lartë në një kohë të shkurtër. Megjithatë, unë e thash edhe pak më herët, ne do të jemi diku nga mesi javës për t'i dhënë detajet, sepse mund të kemi zgjerim të hartës së rreshjeve, që do të thotë përveç qarkut të Lezhë, Shkodër, Puk dhe pjesërisht zona qendrore mund të zgjerohen edhe disa qytete të tjera dhe kështu që do t'i japim detajet kur t'jemi shumë afër në kohë. Patjetër në situata të tilla kur ne presim shira intensiv në një kohë të shkurtër që mund të jenë vetëm 24 orë, është e pashmangshme për të mos patur përmbytje, të paktën përmbytje lokale dhe jo masive. Zonja Porja, ju falenderoj për këtë lidhjet drejt për drejt në studion e televizionit Skan. Do të rishihemi më vonë gjatë javës me më tepër detaje. Faleminderit.